Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Report TV, unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Leonard Duka i kërkuar nga SPAK për vrasjen e Santiago Malkos u ekstradua nga Belgjika, i dorëzohet drejtësisë edhe për vrasjen e Rigers Mihasit për planin për të vrarë bosin e lirave të Fatit, aktualisht i zhdukur Ervis Martinajin. Denigroi e prorët i shefi AMP-s Kushtrim Selimi i shpëtoi qelis për shantazhin e krerëve të policisë në një portal, teksa vënoi masa e sigurisë, Selimi arratiset në Angli. GKK-Olo në burg të arrestuarit për dosjen e bandës së vëllezërve Çopja, nga 33 masa të SPAK-u ekzekutuan 13 dhe vjen operacioni për 20 të tjerë. Zgjidhni njeriu që ju mbaron punë ishte kryefjala e kryetarit dhe kryeministrit Edi Rama në Himar, teksa në krah të Vangel Tavos tha se deri në tetor shtëpitë e himariotëve do të jenë të legalizuara. Qeveria ka rritur koeficientet e llogaritjes së pensioneve për ata qytetarë që kanë vite pune përpara vitit 94 dhe dalin në pension pas një korriku të këtij viti. Muaj i gusht ka shtuar fluksin e pasagjerëve në dy portet kryesore në Durrës dhe në Vlorë. Në dy ditët e para të gushtit në Vlorë erdhën 2500 udhëtar, emigrantë e turistë italianë. Kina kryeson garat në të gjithë disiplinat në lojrat olimpike me 12 medalje ari. Vjojnë skandalet me Nigerin që haron të regjistroj atleten dhe debatin në ndeshjen me transgjinorët.